E posaçme ka lënë në burg 5 persona të arrestuar në lidhje me atentatin e ndodhur në vitin 2019, ku mbeti plagosur prokurori i Durrësit Arjan Doja, miku i tij Aleksander Lalo dhe humbi jetën shoferi Andi Maloku. Ata u prangosën të premten me urdhër të SPAK. Gjykat e posaçme ka lënë në burg 5 persona të arrestuar në lidhje me atentatin e ndodhur në vitin 2019, ku mbeti plagosur prokurori i Durrësit Arjan Doja, miku i tij Aleksander Lalo, ndërsa humbi jetën shoferi Andi Maloku. Në burg deri në përfundim të hetimeve do të qëndrojnë Bashkim Haxhia, Marcel Deçka, Endrit Sinani, Genti Andërnjaku, i njohur ndryshe edhe me emrin Kilin Ndërnjaku, dhe Julian Pietri. Sipas SPAK, në atentatin e 3 viteve më parë, që ndodhi në autostradën Durrës-Tiranë, pranë mbikalimit të Sukthit, u organizua dhe finalizua nga 11 persona që bashkëpunuan si grup i strukturuar kriminal. Nga hetimet ka rezultuar se në organizimin dhe sigurimin e mjeteve për të kryer vrasjen, përveç Redian Rajes dhe Ariol Halilajt, që janë arrestuar dhe tashmë po gjykohen, kanë marrë pjesë dhe 9 persona të tjerë, 5 prej të cilëve u njohën me masën e sigurisë këtë të shtunë, ndërsa 4 të tjerë janë shpallur në kërkim. Në kërkim është Plauren Dervishaj, ku sipas prokurorisë është një nga organizatorët, si dhe Julian Meçaj e Ramazan Raja, dhe një shtetas me inicialet AŞ. SPAK e jetoi çështje në një procedim të veçuar nga i Rajes dhe Halilajt dhe thot se ka siguruar prova që këta persona janë të përfshirë në atentat përmes përgjimeve dhe bashkëpunimit me persona të tjerë në hetim, ndërsa burime nga prokuroria konfirmuan se hetuesit kanë kërkuar edhe bashkëpunim me autoritetet franceze, pasi kanë siguruar të dhëna nga biseda telefonike të enkriptuara mes anëtarëve të grupit kriminal. Ndërsa nga kontrolli ushtruar në 11 banesa u gjetën dhe sekuestruan armë, jelek antiplumb, si dhe 50 kontrata shit blerje pronash. Shohim tani një nga zhvillimet e fundit. Përgjatë mesnatës, një shpërthim tritoli është regjistruar në zonën e Laprakës në kryeqytet. Fatmirësisht, nga shpërthimi nuk ka patur lëndime në njerëz, por për më shumë detaje se çfarë ka ndodhur dhe kush është sulmuar me tritol, do të lidhemi tani me kolegen Xhensila Kodra, e cila është në teren pikërisht në zonën e Laprakës. Përshëndetje Xhensila. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Përshëndetje Kostana. Ka qenë rreth ora 12 e mesnatës, në fakt, kur një shpërthim e lëndë plasëse është dëgjuar dhe kanë tronditur banorët e zonës së Laprakës. Nëse do të referohemi burime zyrtare nga ana e grupit hetimor dhe policisë së Tiranës, konkretisht nga efektiv të komisariatit numër 3, të cilët janë duke hetuar këtë ngjarje, në fakt bëhet me dije se banesa ku shpërtheu dhe lënda plasëse një kallop me rreth 30 gram tritol është në pronësi të një gruaje, por që prej gati një viti ishte marrë me qëra nga një familjar, nga një 34 vjeçar identifikuar si Demir Cara. Duke ju referuar burimeve nga grupi hetimor, bëhet me dije se 34 vjeçari prej një viti banonte bashkë me familjen e tij në këtë banesë dykaçe, në fakt që ndodhet pas krave të mi. Jetonte me qëra dhe punonte në ndërtim. Ai ka dhënë deklarime para grupit hetimor, por deklarime jo të vlefshme që mund të identifikojnë autorin apo autorët e dyshuar të kësaj ngjarje. Kjo për faktin se nga deklarime që 34 vjeçari Cara ka dhënë për policinë e Tiranës, e konkretisht në komisariatin numër 3 që hetojnë edhe këtë ngjarje, këtë shpërthim e lëndë plasëse, i cili fatmirësisht mund të themi është pa dëme në njerëz, por vetëm dëme materiale si thyerje xhamash. Në fakt ka pohuar se nuk ka mundur të shoh njëri në momentin që ka ndodhur kjo ngjarje, por vetëm shpërtimi ka qenë i fuqishëm dhe si pas ti ka përjashtuar mundësin që lënda plasëse të jetë një formë kërcenimi për familjen e 34 vjeçarit. Ndërkohë nga ana tjetër, po ashtu si pas të dhënave që kemi mundur të marim nga grupi hetimor, 34 vjeçari ka deklaruar se nuk ka konflikte me njëri, është me origin nga Veriu, por për një viti jetonte në kryeqytet, konkretisht në këtë banesë. Ndërsa burimet të besuara nga grupi hetimor konfirmojnë për ABC News se në fakt banesa është në pronësi të zonjës Zenepe Kamena, e cila prej disa muajsh jeton në Francë. Nga të dhëna paraprake që grupi hetimor ka marrë në vendngjarje, por edhe nga deklarime të tjera në fakt të banorëve të zonës, dyshohet se i këti kërcënimi, më temi, është bërë një borgj i pashlyer nga nipi i zonjës në fjalë. Ndërkohë nga anë tjetër, mbetet ende
e pamundur, mund themi, për shkak, për momentin, për që deklarimet e pronares të, dhe pronarit e kësaj banese, të cilët janë të divorcuar në fakt, të mere në pyetje kjo për shkak se zonja ndodhet jashtë territorit shqiptar. Ndërkohë, nga ana tjetër, janë verifikuar në fakt disa kamera në rrugën kryesore që të çon drejt kësaj banese dykatëshe, por është e pamundur të identifikohet njëri kjo për shkak se zona, pikërisht kjo rrugë që ne me ndihmën e operatorit në fakt jemi duke ndjekur, është komplet një rrugë, një lagje mund të themi, e, në zonën e Laprakës dhe është komplet pa kamera sigurie. Dhe pikërisht nga kjo rrugë dyshohet që dhe autori mund të ketë lëvizur për të humbur gjurmët, çka e bën edhe më të vështirë identifikimin e tij, për të zbuluar se kush janë personat përgjegjës që kanë hedhur lëndën plasëse rreth 30 gram tritol në verandën në oborrin e banesës dykatëshe, e cila në fakt prej një viti ishte marrë me qira në këtë zonë. E qartë, Xhensilat, falenderoj shumë për të gjitha detajet që përcolle për këtë ngjarje, të tjera informacione ne do t'i transmetojmë në edicionet e radhës. Po, Xhensilat, i ke edhe diçka për të shtuar? Në fakt, Konstana, ne kemi mundur të kontaktojmë edhe me një nga fshinjët, i cili është banesa më ngjitur, mund të themi, fshinjë i banesës ku ndodhi kjo ngjarje, për të cilin fakt mund ta ndjekim dhe sipas tij kanë qenë të friksuar në momentin që ka ndodhur ngjarja. Po, ndjekim bash dëshminë e tij, po. Në banesë në momentin që ndodhi ngjarja? Po, po. Sa të friksuar jeni? Po shumë friksuar, po mbrojtën pa zonë këtu. Smerë zëvë shon. Një më tani ka u një më tani çerë kaplas. Ish më sa kish më rajum. Edhe shpërthem, fuqishëm shumë, dolëm jashtë më rap. Pam këtë familjes, kishë ndalë jashtë me të sove, i dëmtuë, zëzën, në barë balkonat, të kujtë ose qa? Si një një që rajin? Ura? Si një një që rajin? Për një dhe shumë mirë, një dhe qëtë, së kanë sëri që kanë probleme, kam. Edhe këta kom shqit me fjallë që kanë qenë, sëri që kanë probleme. Me qëfar merën? Këta. E që unë i funë angërtim, këta tjerë që në pensionista, dhe ples. Po në pronarin aktual, keni pas? S'ka pasur probleme, thonë. Kishte pasur probleme të tjera më herët? Jo, jo, jo. Hudim ajo, zim zon. Për sa kohë është banonte këtu? Po, më ka 25 vjet. Mhm. S'ka pasur probleme më herët. Që reagjit jetonin prej 25 vitesh? Jo, ai zoti shpis. Këto kanë një vit. Që reagjit. Po një është... Së dim që kanë probleme. Okej. Ka qenë kjo pra deklarata dëshmia e parë e fqinjit të banesës ku ka ndodhur edhe ngjarja. Xhensila Kodra ka raportuar drejt për së drejti nga terreni, konkretisht nga Lapraka këtu në krye qytet. Xhensila, të falenderoj për të gjithë raportimin tënd. Do të përcjellim më ti të tjera detaje nëse ti do të mësosh diçka të re. Do të lidhemi më njëherë bashkë live. Mbyllim këtu lidhjen me kolegen Kodra. Shojmë të